Margarita, të kam dhënë çmim karriere, kur ke dalë në skenë për herë të parë? Në moshë fare të re. Çfarë moshe? Sa mbarova 7 vjeçaren. 7 vjeçaren? 7 vjeçaren në 1950 në Dushnje. 1950? 73 vjetë për para ke dalë në skenë. Për herë të parë me poezinë. Aty kishim dhe një shtëpi kulture dhe vun një pjesë Katjusha, një pjesë ruse dhe më besuan mua. Sikur dola mirë në atë rol dhe Seksioni arsimit më nëzori bursin për një liceun artistik. Erdha në Tiranë në liceun artistik, edhe aty fati më ndodhi, ishe në zhuri kryoregjizori i teatri popullore atere, të një kontar. Kush ishte? Pandi Stilo. Po. A bashkë me komisionin, se kur lasë për shtypjet mira, unë dy poezik isha, tani marin jo tregime, jo monolog, unë dy poezik isha. I mbanë nën poezit? I mbaj, po si si mbaj. I mbaj më të dyja? Kush ishin? Malet e Shqipërisë, na i frashe dhe gjua jonë, se amull se e bukur. Po, mbi të gjitha ishte ajo, që nuk duheshin një monolog në një, nuk isha unë. Atëre me ndarë një ushtrim. Po, ushtrim në aktrim? Ushtrimin, po. Edhe aty ato kuptoni që pas ka sentiment, me thënë emocionova shumë, edhe tha, në regullë, a ka një, do më... Presë është e ke koridori, tha regjizori. Marova të dhe dole koridor, tha, nesër do të vishë në teatrin popullor në nëndë pajnqerek. Êshtë karshi ministrisë brëndshme. Po. Dhe vajtë e vërtet. Kise dhja së teatrin rëzikë? Nuk e dhja, me të pjëtur. Me të pjëtur, i manjë në ma 15 vjeqe. Sa mbarova 7 vjeqaren. Erdi aty, aktori, mirë njo, Lazer Filipi, Qërë është ajo fazë da si zogu i trumë aty gjëri aty në stolë? Po tha, po prese, thash, pandi stilu në kryo regjizorë. Tari vjenë, tha, dhe erdi vërtet. Më njëtë në drejtori, ishe drejtori teatrit Koljakova, shkrimtari jo, në ruar, edhe aty, mos të zjasë, tha, do të vish aktore në teatrin popullor. Aktore? Ti po shkoje për shkollë të bunë aktore? Po, si probiste, po. Gjatë kësaj kohë do të bësh në liceun artistik, ashtu ndodhi. Ishe nevojshme liceo artistik se nuk dija mirë kush ishe mi gjeni, po jo të dija Shakespeare-in që kam pasur fatin ta luaj disa herë. Kështu që me një rogë tha relativisht e vogël 3800, mu duk gjë e madhe një gjë. 3800 lek? Po, më dhem drejten. Po 15 vjeç? Krasë të asajt liceo artistik yra në teatr edhe roli parë mora me pandi stilun Vunizëri Amerikës, Levranjov. Kishe një rol kamarjere aty me emocion. Po. Ajo kryoj besim kë regjizorët, edhe të gjithë regjizorët Gjerastin t'i përshëndes, t'i falenderoj, edhe në teatrë, edhe në kino studio, që më kanë besuar role nga më të bukrat, sidomos në pjesët e huaja. Zoja Gjepa, sa role keni luajtur në këto 73 vjet? Kam shumë role, mbi 100 e ca në teatrë. Bi një qilët sa dhe dhe në teatrë? Me gjithë rolet e dyta. Po, pa tjetër. Kurse 20 filma kam bërë në kino studio. 20 filma? 20 filma. E, jam munduar të gjejtë veçantën e gjdo roli. Po, gjendet? Kjo është puna aktorit. Kjo është? Me pasion. Po, këtë pasion e gjithë aktur në teatrin popullor. Ishin të gjithë, kishte edhe atmosferë, edhe pasionante dhe gjithë, po? Një atmosferë e shkëllqyra të aktorve të mëdhenjë kë nuk arrohen. Edhe të gjithë ishin pa shkollë të lartë, me të mesme. Me të mesme dhe ishin... Me të mesme të gjithë, po ishin njeri më i veçanë se tjetëri, njeri më i matë se tjetëri. Nuk duhet i përmbën me embra, po ishin ishe koat më dhenjëvet. E dike ke pasur shikusin më besnik? Po. Alia Metin. E besoja. Gjithë filmat, si do mos të me partizani shifte gjitha. Êshtë për te, po jo? Falinderit. Kush ka qenë momenti më emocionusi karierës? U vu në skenë në vitet 60, isha 25 vjeqe. Po. Edhe vjen regjizori rusë, Vladimir Bortkov. Po. Do vindi Hamletin. Hamletin? Ishe i fati madhë, një ndërmarje madhe për teatrin tonë. Po, kam një moment shumë të bukur sa hyri regjizori dhe njojtis, jemi ullur këtu ne, ishim ullur gjithë aktorët, edhe i duke ashu duke i takuar, edhe tha, vot Ofelia, vot. Dhe me thënë, sa më pa mua, tha, vot Ofelia. Me thënë, ndau rolin aty. Ja, Ofelia. Një ishe një gëzimi. Ti ishe Ofelia, dhe me thënë. Një gëzimi pa parë. Jo, thënë të gjipër, gjithë erdhë më muruan. Edhe ishe një rol që... 25 vjeqë ishe. Ta kesh një jetën artistike.
E punove e dashuri, kurse në këtë mosh, po. Erdhi një rol tjetër që edhe këta e kishe në antikiteti. Po. Sepse antikitetin e ka njohë në liceu artistik, nga i paharruari Gjemal Broja, shkrimtar, një fisnik shkodran, që na i shpjegon dhe antikitetin në mënyrë të mrekullueshme, dhe aty thosha, do kemi fatin të luaj se ishin gjithë role dramatike. Dhe me erdhin e këtë mosh, e Kuba, që është trojanë e Euripidit. Euripidin. Një rol që jep mundësi aktorit të shpërfaqe veten e tij. Me që ju jeni çmimi i karrierës, pra nuk ju them për këtë, apo ju kem për gjithë karrierën. Çfarë mesazhi ke për teleshikuesit? Për të rinjt? Për të rinjt më shumë. Talenti është talent, po duhet punë e madhe. Punë e madhe, dashurie e madhe, përkushtim i madh. Kjo na ka udhëhequr të gjithë. Talenti nuk mjafton, thua ti. Nuk mjafton, duhet punë, e talenti zmadhohet. Dhe bën gjëra gjithmonë, gjëra të ndryshme, gjëra të reja. E ndjek jetën artistike? Po patjetër. Patjetër. E ndjek rregullisht, ë? Po e ndjek vazhdimisht. Unë falenderoj edhe një herë dhe për moshën që je sot në studio. Një duart rokitë të lutem. Faleminderit. Për Margarita Xhepën.